kursen alon. Dikem, mi telefonu Rokos, me kontaktu Rokon, dhe me a ba pytin, edhe e merë përgjigjen perfekte. Ai që ka thanë që unë kam vendos, ka rajt, është i burë që rren, është një njëri që nuk kupton. Këmbëtarja shqiptare e futbolit ka gëzuar gjithmonë futbolistë të shquar e që kanë lëngjur edhe atëherë kur ju kanë munguar sukseset. I tillë është rasti edhe me ish kapiteni legendar të këmbëtarës shqiptare, Rudi Vatën. Jeta larg Shqipërisë nuk i ka penguar atë të përcjell vazhdimisht këmbëtarën shqiptare të futbollit. Ai në një intervistë dhënë për Lajmin Net është deklaruar pas fitores kundër Çekisë meritat për trajnerin e krejon e Federatës Shqiptare të Futbollit, si dhe dy futbolistët që befasuan më së shumti. Hapat e Rudi Vatës po i ndjek edhe djali i tij Roko, që është pjesë e Celticut dhe njëherit përfaçuesës U21 të Irlandës. Vata tha se nëse djali i tij Roko ftohet nga kombëtarja shqiptare, ata do të marrin përgjigjen perfekte sipas tij. Intervistën e plot të Rudi Vatës dhënë për Lajmin Net do mund ta ndiqni në vim. Ndeshja ku në Çekis mendoj që profesionalisht ka kene përgatitur mënyrën më perfekte. Një skuadër e mirë organizume, shumë e disiplinume, taktikisht e fort, fizikisht e fort, teknikisht shumë e fort. Një skuadër që me kapacitetet që ka, me kontingentin, me përbërjen e stafit dhe me gjithë mbështetjen e tifozëve, mendoj që në ndeshje në ndeshje kjo kombëtare do të bëhet edhe më e fortë, dhe duke parë ecurinë e kësaj kombëtare, si kur më parë, mendoj që na bën më ndru bukur, na bën më mendu që ne mundem të mbrojmë gjanat më janë futboll një periudhë të afërt. Unë mendoj që krejt normale që meritat janë gjithve, sigurisht që stafi teknik ka bërë një punë profesionalisht tepër të mirë. Normalisht që është një staf i ri, është një staf me djem punëtor, djem serioz, por të njëjtën kohë kanë identifikuar gjithë ato futbollista që janë të gatshëm me lënë shpirtin lojë, gjithë ato djem që janë të gatshëm me luftu deri në momentin e fundit për njëri tjetrin. Pra, automatikisht meritat kryesore i shkojnë stafit teknik, por luftetarët e betejës janë futbolistat. Ato sjellin rezultatin, ato e ngrojnë një trajner, ato e ulin një trajner. Sigurisht që në aspektin e përgjelljes stafit teknik ka meritë edhe Federata Shqiptare e Futbollit. Unë jam i sigurt që gjithkush mundet me pas mendimin e vet, por sigurisht që merita është edhe e stafit të federatës. E presidenti Duka, jam i sigurt që edhe kjo është merit e tij, edhe e ka për detyrë për të zgjellë trajnerin më të mirë, e ka për detyrë për të zgjellë trajner që i përshtatet të mahën futbollit ton, dhe jam i sigurt që gjithë bashkë do të festojnë një lloj, sepse është një punë e përbashkët, nuk është kjo një punë e një grup njerëzve, por jam vjen mirë që gjithë bashkë kanë arritë me kriju një ansambël bukur dhe meritat i takojnë gjithëve. Një nga surprizat e bukura mendoj të ekipit kombëtar ka kanë përzgjedhje mitaj. Normalisht ne kena pas defekte në atë pozicion, sigurisht që nuk e kam prit edhe mënyrën si luan mitaj, pavarësisht se është një djalë tepër serioz, duket që është punëtor, duket që është shumë i përqendruar, por Mitaj Aslani janë dy djem të ri që me ekipin kombëtar kanë me pas një karrierë bukur, një karrierë gjatë, sigurisht që Broja gjithashtu, Kumulla gjithashtu, kanë djem të ri me cualitete të jashtëzakonshme, me të ardhme të malle. Pra, këto djem të ri vetëm mund të rriten, vetëm mund të përmirësohen dhe vetëm mund të rrisin nivelin e lojës tyne, kështu që kjo është një garanci për të ardhmen. Ju uroj shumë sukses, shumë punë dhe mos të kënaqen kurrë me rezultatin, sepse futbolli është i bukur deri kur mbaron karriera e futbollit. Roko e njeh ekipin kombëtar. Biles e njeh shumë. Biles shpesh herë m'jepull informacione mu rreth lojtarëve të ekipit kombëtar. Duket normale, sepse ka gjak shqiptarët. Por të njëjtën kohë, tani që jena duke diskutu për ekipin kombëtar,
Nuk është koha me fol për Rokon, sepse mendoj që Roko ka shumë kilometra me ba, ka shumë punë me ba, për me mrit nivellet e këtyne futbolistave, për me mrit në këto nivele, duhet edhe pak kohë, duhet shumë punë, duhet shumë durim, duhet shumë sakrifica. Po të njëjtën kohë, Roko me 18 vjetë i ka ba me datën 8 muajt prill për ati vitit. Dhe prej momentit që është fut në moshën e adultit, është firitun, asë kërkush nuk në lën asë kërken, me i ba telefonat Rokos, me kontaktu me Rokon, dhe me i kërku ati atë që ato janë të interesu me i kërku, kështu që e armja do të sjallin në shta dinamikën e vetë, sigurisht që të këtë lajmet bukra, po për momentin me noj që kena të bajmë me ekipin tonë kombëtar, me ekipin shqiptar aktual. Në të ardhmen, kur nuk thot kur, ai që ka thanë që unë kam vendos, ka rrejt, është i burë që rren, është një njëri që nuk kupton, ose është ignorant, se po t'jesh inteligent, duhet kuptosh se si funksionon një familje, si kum të funksionon një prind, kështu që ai që ka shpik rrana, jetojnë me rranën, ai që ka shpik urrejtjen, jetojnë me urrejtjen. Neve kena të rëndësishme me urrit, fëmija duhet me urrit, në që se bëhet për ato nivele, kërkush se nalon, dikem, me i telefonu Rokos, me kontaktu Rokon, dhe me aba pytin edhe mërë përgjigjen perfekte, në nërën matë mirë, në nërën matë sakt, në nërën matë korekte.